Kryeministri Albin Kurti ka thënë se Milera Radojčić po mban takime me shërbimin sekret serbe se po strehon antar të organizatave terroriste për të planifikuar një sulm të ri në Kosovë. Pas sulmit terrorist, Radojčić u lirua nga gjykata serbe në kohë rekord. Ai tani po vazhdon përgatitjet për sulmet e reja në Kosovë bashkë me disa pjesëtar të organizatave terroriste në mbrojtje civile. Radojčić po mban takime të rregullta me zyrtar të lartë të BIE-s, ambientet e firmës në Rash, si ato të Novi Pazarput. Po përdoren për strehimin e të ruajtjen automjeteve dhe mjeteve eksplozive, për sulmet e ardhshme nga Radojčić dhe grupi i tij. Në këtë ndërtesë strehohen disa antarë të mbrojtjes civile, që instruktore kanë nga Uglesha Jerdish, që ka thënë i pari i qeverisë. E për këto paralajmërime të kryeministrit Kurti ka folur eksperti i sigurisë Bedri Elezi. Së pari tregon se nga i mori këto informacione kreu i qeverisë derisa tha se vajdor për rrezikun e rieskalimit të situatës, vazhdon të jetë Radojčić, i cili ende është në liri pas aktit terrorist në Banjs. Kryeministri i Republikës së Kosovës e kemi parë se ka shfletuar informacione të cilat janë përpunuar dhe punuar nga Agjencia e Kosovës për Inteligjencë, si dhe strukturat të ndryshme të sigurisë që punojnë në Kosovë, pashtu edhe nga vetë shërbimet inteligjence të ushtrisë NATO-s apo ushtrive të shtetit të NATO-s që janë prezente në Kosovë. Ivana Stratner, specialiste në fushën e sigurisë dhe informacionit, ka theksuar se propaganda ruso-serbe se perëndimi për imbështet protestat në Serbi, në kundërshtim të zgjedhjeve të 17 tetorit ka rënë. KSSO analisti amerikane ka pretenduar se Moska e Beogradi mund të kalojnë në implementimin e planit alternativ, ku presidenti Serbisë Aleksandar Vučić mund të nxisë në një përshkallëzim në Kosovës e Bosnjë-Hercegovinë. Propaganda ruse dhe serbe për Majdan e udhëhequr nga perëndimi po shpërbëhet. Serbët nuk kanë prej kësaj. Tani mund të vinë në jetë plani B me shumë kërcënime dhe përshkallëzime në Kosovë dhe Bosnjë. Pse? Që Vučić të opozicionohet si shtyllë stabiliteti duke përshkallëzuar dhe më pas deri përshkallëzuar situatën. Ka shkruar ajo në platformën sociale X. Ndryshe studentët serb të premte kanë bllokuar një ndër rrugët më të frekuentuara të Beogradit në shenjë proteste, pas parregullsive në zgjedhjet e 17 tetorit në Serbi. Të rinjtë serb, të cilët bllokuan njërin nga rrugët më të ngarkuara të kryeqytetit, po kërkojnë që autoritetet serbe të lejojnë hapjen e listave të votuesve. Një nga organizatorët e protestës, Ivan Bjelić, duke folur me megafon, të premte tha se automjetet ambulancës do të lejojnë të çrregullojnë gjatë bllokadës. Ai paralajmëroi një program muzikor si dhe ngritën një kambi me tenta. Plani për sulme të reja nga Serbia në Kosovë janë diskutuar në studion e debatit me Alba Lishanin. Për i zëvëndës ministrin e brendshëm Selam Shkotra, presidenti serb Aleksandar Vučić ndodhet në situatë kritike, duke u përballur me fillimin e revolucionit dhe të dobishmos që të heqë vëmendjen duke u kthyer nga Kosova. Po bëhen përpjekje që të mos lejojnë sulme të tilla në të ardhmen e Kosovës, që gjendja të jetë në kontroll. Sa i përket zhvillimeve të fundit në Beograd dhe ndërlidhje atyre me lëvizjet në Kosovë, Vučić është në situatë kritike, ku po ballafaqohet me fillimin e revolucionit brenda kryeqytetit serb dhe kemi konstatim të zgjedhjeve dhe legjitimitet të tyre, që kanë zjarë fituese partinë e Vučić Maladin e Tidaqić. A i do të bëjë që shte mundu të tërheqë vëmendjen popullit të ti, dhe të bëjë të prodhë një skenar që të paraqiste që serbët janë rrezik në Kosovë, dhe vëmendja duhet të kthehet nga mbrojtja serbe dhe jo nga kërkesat e opozitës. Për analistin Agon Maligji, Serbia si intereson destabiliteti, dhe do të intereson din incident i ri. Dinamika kryesore është ajo që po ndodh në Beograd, kriza tjeshme ekspozohet rajonalisht. Serbia do t'i lëvërtisë një përshkallëzim i ri, ku një incident që faj mund ta ketë Kosova. Kemi një Beograd në përpjekje për të shkaktuar diçka. Ajo që është e vërtetë që Serbisë intereson destabiliteti.